Jeta e trilionerëve aziatik më të pasur. Mënyra e jetesës së individëve më të pasur të Azisë janë shpesh një përzierje e vlerave tradicionale, teknologjisë, inovacionit strategjik dhe një fokus në rritjen e qëndrueshmëri. Pasuria e tyre është ndërtuar përmes një sër industrish, duke filluar nga petrokimikatet dhe pasuritë e paluajshme deri te teknologjia, farmaceutika dhe energjia e rinovueshme. Historia e njerëzve më të pasur të Azisë nuk ka të bëjë vetëm me pasurinë e tyre të pabesueshme, por edhe me mënyrën se si ata ndikojnë në tregjet globale, formësojnë industritë dhe gjithnjë më shumë trajtojnë disa nga sfidat më dëshpëruese në botë. Përshëndetje të gjithëve. Përpara se të fillojmë do doja të kujtoja se në profilin tonë gjeni një link me titullin Buy Me Coffee, na qerasni me një kafe, ku në mbështetje të punës sonë secili mund të kontribuojë me një shumë simbolike që fillon me nga $1 dhe sipas dëshirës. Stafi jon përpiqet shumë për realizimin e videove sa më të bukura dhe cilësore për ju. Nëse ju pëlqen materiali jon, atëherë na qerasni me një kafe. Kjo do na ndihmojë të rrisim stafin tonë dhe të përmirësojmë cilësinë. Ndoshta për ju një kafe $1 nuk është asgjë, por nëse bëni bashkë për ne është shumë. Faleminderit që jeni pjesë e jona. Një suportues vlen më shumë se 1000 ndjekësa. Gautam Adani, titani i infrastrukturës dhe pionieri i qëndrueshmërisë. Në kulmin e piramidës së pasurisë së Azisë, qëndron Gautam Adani, kryetari i grupit Adani, një konglomerat me bazë në Indi që shtrihet në portet e